Dy persona janë arrestuar si organizatorë të atentatit të mbetur në tentativë ndaj mikut të Emiljano Shullazit, Pajtim Seriani, mbrëmjen e 5 janarit 2015, pranë rrugës së Kavajës në kryeqytet ku mbeti I vrarë me arme zjarri, shtetasi Arianit Sterjo. Të arrestuarit janë kushërinjtë Aurel Hoxhallari dhe Amarildo Hoxhallari, përkatësisht 37 dhe 24 vjeç. Nga hetimi I deritanishëm nga strukturat e seksionit për krimet e rënda ndaj jetës në drejtorinë e policisë së Qarkut Tiranë, ka rezultuar se këta shtetas në bashkëpunim me njëri-tjetrin janë organizatorët e vrasjes së ngelur në tentativë ndaj shtetasit Pajtim Serjani, thuhet në një njoftim të policisë së Tiranës. Personat janë ndaluar në dalje të Tiranës mbrëmjen e djeshme rreth orës 22. Burime nga policia për Ora News bëjnë me dije se këta dy shtetas kanë paguar Artur Bazën për të kryer pikërisht këtë ekzekutim, por ky fundit mbeti I vrarë. Njëri prej të ndaluarve, Aurel Hoxhallari, 37 vjeç, rezulton të jetë person me precedent penal. Në njoftimin e policisë thuhet se vazhdojnë hetimet lidhur me dokumentimin e plot ligjor të kësaj ngjarje kriminale, ndërsa materialet procedurale në ngarkim të dy kushërinjve I kalojnë prokurorisë të Tiranës për veprën penale të vrasjes me paramendim, ngelur në tentativë e kryer në bashkëpunim.